Ladies and gentlemen. Kalib në korm, kini kujtjes. Ka arm, ku qo. Uzi shotgun një, bro. As që tjetër ish. Apet uzi e mirë, bro. Bola, bro, offer. Bola i mirë është. Ali tjetër këtu, offer. Këtu. Smoke skin, jo. Në mund të kalu rrugën. Quni një ma ofë, një ma larë, kusë quni dy të një. Qëk të ka ikë? Bro, ketë janë për kulma. No, ketë janë kulma. Ketë që të kom ka? Jo, të ka një kalë silë, ketë anë e mro, po për të e shpia. Po të silë të mdjohë. Këto është. Marko Biba, falim deri vlaq, ko shumë. Kauzi. Far. Let's go. I like to poke this. Shumë të fajderi për njësën startar. Zote të shtu, bro. Qe, rrungë do. Jam shumë në low, ej, ofer. Po qeshpi, po qeshpi. Po e në shpi, o bro.
Qe po qe shpje bro? O, nale, oj. Ko, bro. Qa po hek mu hinq të shpija. Vish hinq qëtu më... Bro, s'pu lakon. Lakon, lakon, fer, lakon. Pasha, zotu. Lakon, valoj, mar, fer. Lako të bo. Vish bërë një smoka. Yes. S'kamu. Qërë, qërë, qërë. Merë rakirin. Ha, shkoj më nëtë, ti fer. Vish edhe një kam bejt. Lot një derën, se s'ka problem, bro. O fara, s'pa shenë shpe, bro, a? Ku, bro? Mrana. A mune pas shokin, kje? Në pakin. Se di, valoj, për shok. Pa shëndet, jadit. Ku a dropi? Në drejt. Dropi... Ka po qingi. Mosë në alto. Marë qëta nuk e duke të kjarë burë. Që, me po ta në një mikë tonë, të shosh në banë. Pak ma ndjallë dropi. Je, ta më ra ma fort të kokaro, bu gjeti. Bra, aj, fort je, je, ta vloq, kam shumë vatim të tiri piti, je. Shumë, shumë vatim të tiri. E, enemi, enemi. A di pse? O ka merë të lejt qka herë bro skopi. Po shkon për nuk theje të po është iq. Në atë është? Në në shko? Po. Në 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 në, më shko më në altë. Një e. Hero, dindi. Falim dirë, vla qko shumë. Mos dhe një fort në pak, bro. Jo, bre, me pak jo është ki, bro. Të kthejë. Funit ka që të nartë. Po të këshirë, do më thonë të poshtë. Ka këtë të gjujt i këna i bro. Ha? Ka këtë i këtë të gjujt para, jo, jëmëtej. Shon falim dhe, Donalin, përshëndete për ty. Opa, opa, opa. Shof po atë të gjujt me supersor. Amo, se ku është këtë i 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 këtë. Te ajo, te... Qa është e... Sona, që këtoj? Po, po, e këm rrëngë, dyja qëtë është? Qëtë bashkë? Njo, e tjetër së të ti ku? Tjetër në qëtë? Tjetër të guri, që ku të ka? Që të guri? Mas guri ka ka? Mirë, ula, të guri, po mu ku është në po e farë vorri, si sem të e po në hish? Po, shumë pak krytë... Tjetër këm bashkë? Më konë mirë me i dalë për mas njoni. Se veç ata dy pëm duke t'jan. Se që ju shdojnë. Po. Po, e dena shtash të cilë më larë. E kam kap headshot për që. Okej. E dherë mani. Që kjo është nak. Që që kjo shtoj. Merë kjerën. Këtë shkojme? Po, po, merë kjerën, e bojmë kështë. Po më do këpër? Po, alo në e një tërë. E këm nërë, edhe dytin. Jam të mbush, që aty të gurit, dytë janë të nakë. Vishë të shpija ka. Hëtë dëmë tashë, hëtë fërë. Hëtë shpejt, hëtë dëna, dëna. Kërë kërën, bro. Mërë në mështë në shënë masakë. Ka pos edhe tire me minë, të dush. Mas neve, që me kërë? Që me kërë? Kalkjerë, kalkjerë! Qysh ka mundësi unë oka unë? Me kërë që i rosh gurit. Je hell, je hell. Jo, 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 unë alë kjerë. Jam të këshyrë live stream, prit, po jam të këshyrë live stream. Mish,
Nuk ka mundësi, eq farane, eq fa glitch-i. Eq glitch-i është sigur, përveç ka mundësi. Se po ma i qenë zonin e kirit. A ne për mas? Mo se kini nuk? Prap! Jo, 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 jo. A? Mo se ki kall 7 pik një, bro. Ba, ja. Një qenë pëtëm, shë atëne. E përshëndes gazën edhe juve dije, t'falim dirit, shumë e rëndin di nishin stars, Armani ju ka më rruk i krika të pëjep maksimumin. E sigurisht na të Allah, mune të mëndodhë dhe jos. Hapkeni, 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 smoke. Hap, tak. Shumë hapkeni. Smoke. Gjuni smoke, Armani, Deno. Armani, këthot sa në kanat, bro, gjuni smoke. Po, është. O, bleni ta lu i loje, no. O, Armani, t'jem të thonë, o, Deno, jo ty. Se ti mirë ki. O, bro, t'eshtë të mirë njene, no, no. Hadë, Armani, hadë, më sanin. Armani, shko direkt i lumi, bro, më len mu. Se jam dy atje, këtu jam një. Ta ka armen, bro, ka t'ngaj, gjithmonë. Më sprejta. Çuk. I fundi stoi atje, ec. Edhe mikrofonin e kanal po mduket. Gol bro po. Se Cheerly, përshëndetje vlla, faleminderit. Po varfrim bro. Gjithë gaming, faleminderit shumë Soki Gaming për suportin. Bravo. Au, ka pop flank on tjetër. O ti, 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 ona djath. Gjuna një smok. Që t'keni pa mja... Jëtë unë, bro, se m'ka pri pubë, shajt. Hajtë është të dëna. Shit! E kom loka të poshtë, s'ka më poshtë. Plashku, kujtës... A, po, okej. Vishë nalë. Dani vështë të sipër, po. Po, aje që ka po... Këtëm një sipër është, se njeri ka vdekë, këtëre. E kom rrëkë... Shkaj! Shkaj, ratë balit. Merre tillo, merre tillo. I played it innocent. I feel a discontent.